Tre ditë para nisjes së vitit të ri akademik, rektori i Universitetit të Tiranës, Artan Hoxha, ka mbajtur një konferencë rreth zhvillimit të procesit mësimor, ku theksoi se të hënën askush nuk do të lejohet të hyjë në auditor pa vaksinë dhe pa dokumentacion si test PCR apo vërtetim shëndetësor. Duke bërë një paralele edhe me atë që personeli akademik dhe administrativ mjafton që të paraqesin një dokument PCR, apo edhe ata që kanë probleme shëndetësore, dhe kjo është e barazlefshme edhe për studentët, që nuk duhet ta bëjnë pra vaksinën, ata do jenë persona cilët do lejohen ty në auditorit e Universitetit Tiranës. Si pas rektorit, 50% e studentëve të Universitetit të Tiranës janë vaksinuar dhe pjesa më e madhe tyre janë studentë viteve të para. Hoxha nënvizoi se pikat e vaksinimit në fakultete do të jenë në dispozicion të studentëve edhe në javën e parë të fillimit akademik. Shifrat e studentëve cilët janë përgjigjur, pyetësorit që kemi çuar se cilit për tyre, mbi 50% e tyre janë të vaksinuar. Pra ne kemi një numër jo të vogël studentësh, duke patur parasysh që Universiteti i Tiranës ka mbi 20.000 studentë, kurse studentët që vinë nga rrethet janë ata të cilët ju do t'i vëzhgoni, besoj, në ditët në vazhdim, sepse qendrat e vaksinimit do jenë në dispozicionin tonë. Rektori Universitetit të Tiranës bëri të ditur se cikli i dytë i studimeve të nivelit master nis më 10 nëntor.